Mirë se vini në kanalin ton, mos arroni të bëni subscribe dhe të klikoni si për zilës për të marrë njoftimet më të reja. Faleminderit! Bëhuni dentisti vetes, zbardhni dhëmbët vetëm me këtë recetë të lehtë dhe pa harxhime. Një problem i zakonshëm në ditët e sotme janë pllakëzat në dhëmbë që mund të çojnë në probleme periodontiti nëse nuk trajtohet. Ka edhe disa mënyra natyrore të cilat mund t'ju ndihmojnë të hiqni pllakëzat në dhëmbë. Kjo është ajo çfarë ju nevojitet: furçë dhëmbësh, fije apo kunja plastike për dhëmbët, sotë buke, një filxhan, ujë, larës antiseptik për gojën, peroksid hidrogjeni dhe krip. Udhëzime: së pari vendosni gjysmë luge çaj krip me një lugë gjelle sotë buke në një tazë dhe përzieni. Lyeni furçën e dhëmbëve në përzierje dhe fërkojni si zakonisht. Procesi duhet të zgjas për 5 minuta. Pas kësaj vendosni peroksid hidrogjeni në një filxhan dhe përzieni me gjysmë gotë ujë të ngrohtë. Shpërlajeni mirë gojën me të, përshtyjeni, pastaj përdorni pak ujë të ftohtë dhe shpërlani gojën përsëri. Përdorni një fije ose shkop plastik dhëmbësh dhe hiqni pjesën e verdhë nga dhëmbët me kujdes. Në fund, lani gojën duke përdorur një larës antiseptik. Në mënyrë që të merrni rezultate optimale, përsëriteni çdo ditë. Kjo do t'ju ndihmojë të merrni buzëqeshje më të bukur që keni dashur ndonjëherë. Lule shtrydhe dhe domate. Të dyja përmbajnë shumë lëndë ushqyese esenciale si vitamina C. Shpëlani gojën me sotë buke. Ju mund të përdorni edhe ushqime të tjera të pasura me vitamin C për këtë procedurë: speca, portokall, limon, manaferat dhe papaja. Dhëmbët e fortë dhe të shëndetshëm mund të themi pa frikë se janë një dëshirë e çdo kujt. Kjo jo vetëm për rehatinë e të gjithë organizmit, pasi mund ta imagjinoni dhimbjen që shkakton një dhëmb i sëmur, por edhe si një faktor plotësues i portretit dhe buzëqeshjes, duke qenë një nga pjesët e trupit që nuk ri për të rihet gjatë jetës. Kujdesi për to bëhet akoma dhe më i veçantë. Një nga problemet më të përhapura sot, për sa i përket të dhëmbëve, është gjetja e furçës të duhur, pastës apo mjeteve të duhura që sigurojnë higjienë dhe bardhësi. Beteja quhet e fituar kur arrini të mbani në gjendjen e tyre normale ngjyrën dhe shëndetin e dhëmbëve. Për këtë nuk ka nevojë të shkoni çdo muaj tek dentisti. Mjafton ta nisni me disa përbërës që mund t'i keni në shtëpi ose t'i gjeni lehtë. Përbërësit janë: gjysmë limoni shtrydhur, një lugë çaj, xhel aloe vera. Përgatitja: për ta nisur me këtë kur natyrale, së pari duhet të keni gojë dhe mishra dhëmbësh të shëndetshëm. Në këtë mënyrë nuk do të rrezikoni të acaroni lëkurën e përreth gojës nga aciditeti i limonit. Lani mirë dhëmbët si zakonisht, pastroheni ato me fije dentare dhe më pas me ujë dhe përgatisni trajtimin. Në një enë të vogël shtoni lëngun e gjysmës së një limoni dhe një lugë çaj aloe vera duke i përzirë mirë. Të dy këta përbërës lëreni bashkë për disa momente dhe më pas zhysni furçën tuaj tek dhëmbëve tek masa që ju përgatitët. Aplikojni tek dhëmbët duke i larë ata si zakonisht. Përdorni lëvizje rrethore dhe sigurohuni që të prekni të gjithë pjesën e dhëmbëve dhe të dhëmballëve. Limoni do të shkaktojë ndonjë djegje dhe pare hati të vogël në lëkurë, por nëse është e vazhdueshme për ju, atëherë vazhdoni me trajtimin.
Në të kundërt, nëse mishrat e dhëmbëve tuaj acarohen shumë gjatë këtij trajtimi, atëherë ndërpriteni. Pasi t'i keni larë dhëmbët për 2-3 minuta, shpërlajni me ujë të freskët dhe do të ndjeni pastërtin që ky trajtim ju dhuron. Aplikoni këtë trajtim jo më shumë se 3 herë në javë, derisa të filloni dhe të shikoni rezultate që dëshironi. Në këtë artikull do t'ju tregojmë se si të përgatisni maska natyrale për dhëmbë që të zbardhen pa që nevoja për të shkuar tek dentisti. Megjithatë, duhet të jeni të vetëdijshëm se duhet të bëni disa ndryshime në stilin e jetesës, të tilla si konsumoni sa më shumë ushqime të pasura me vitamin D dhe vitamin K, duke përfshirë gjalp, mish pule dhe qumësht me yndyr. Pastroni dhëmbët me pe para se të shkoni në shtrat. Shmangni konsumimin e sheqerit të rafinuar të bardhë. Këto maska janë shumë të dobishme në zbardhjen e dhëmbëve. Receta për zbardhjen e dhëmbëve me sot buke dhe nene gjik. Përbërësit e nevojshëm janë gjysmë luge çaj me sot buke, 2 pika lëng limoni, 1 pik vaj esencial karamele, mente 1/4 ta luk çaj pluhur, nene gjiku të thatë, i cili është një përbërës opcional. Është shumë e thjeshtë për të përgatitur. Shtoni përbërësit në një tas të vogël dhe përzieni mirë. Merni furçën e dhëmbëve dhe ngjyjeni tek përzierja. Aplikojeni masën në dhëmbët tuaj dhe lëreni aty për 3 minuta ose më shumë. Në fund, shpëlani gojën dhe lani si normalisht dhëmbët tuaj. Soda e bukës përmban një element thelbësor për heqjen e njollave në sipërfaqe dhe për zbardhjen e dhëmbëve. Gjithashtu ndihmon edhe për balancimin e nivelit të pH-it në gojë. Gjithsesi, duhet të dini që soda e bukës duhet të përdoret rrallë herë, sidomos kur e përzieni me limon. Ajo ka një efekt shumë të mirë zbardhues, por gjithashtu duke qënë se rritet niveli i aciditetit mund të shkaktoj abrazion të dhëmbëve. Sot buke dhe peroksid hidrogeni. Një tjetër recetë e përbër nga soda e bukës është edhe përzierja e saj me peroksid hidrogeni, i cili gjithashtu vepron si një agent antibakterial duke eliminuar bakteret që keni në gojë. Përzieni sasi të vogla të dy përbërësve për të krijuar një formë pas të dhëmbësh dhe lani dhëmbët. Më pas sigurohuni që të bëni një shpëlarje të mirë. Vaj i arrës së kokosit, një metodë e vjetër por shumë efektive. Vaj i arrës së kokosit përmban acid laurik, e cila eliminon bakteret që ndodhen në gojën tuaj. Çdo mëngjes përpara se të lani dhëmbët, merrni një lugë nga vaji i arrës së kokosit dhe shpëlajni gojën për 10 minuta. Më pas shpëlani mirë gojën dhe lani dhëmbët me pastë dhëmbësh. Receta e pastës e cila ju pastron dhëmbët në kushte shtëpie. Përbërësit janë një lugë gjelle shafran, 1-2 pika vaj esencial menteje, një lugë gjelle vaj kokosi, udhëzime. E gjitha çfarë ju duhet të bëni është të bashkoni përbërësit. I trazoni mirë dhe i vendosni si zakonisht në furçën e dhëmbëve. Lajni dhëmbët tuaj si zakonisht. Në fillim, kjo përzierje do t'ju duket pak e çuditshme, por pasi ju ta keni provuar, do të jeni shumë të kënaqur me rezultatet. Nëse doni të dëgjoni video tona që ne postojmë çdo ditë, kliko subscribe. Juftojmë gjithashtu të bëni like në video tona nëse i keni dëgjuar dhe pëlqyer ato. Faleminderit që e pat videon ton. Shpërndajeni këtë video në profilin tuaj
në mënyrë që të informohen edhe shokët tuaj. Faleminderit!